17 marsi njihet si dita ndërkombëtare e lumejve. Qytetin e Lezhës e përshkon mes përmes Lumidrin dhe me ndërtimin e qytetores ati është dhënë një pamje krejt tjetër. Fatkesisht, ujrat e zeze të qytetit derdhen në lum, ndërsa brigjet e tij janë kthyer në një vend depozitimi mbetjesh. Jagxhini, ekspert mjedis, tregon për mediat se Lumidrin në një farë mënyre mund të quhet i vdekur. Kjo si pasoj e mos leshime të ujt nga hidrocentralet. Gjini të rëgon se edhe shumë gjalesa ujore janë zhdukur. Fatkesisht, drinit të Lezhës, kemi parasysh në Vaudesë dhe Kënej, në pjesën e Grykderdhës, për në det, i ka paksu me tëtë shumë prurjet, parasysh se si përfaqa ujë mbledhëse është zvoglu nga ndërprerja e prurjeve që shkojnë për në lumin Buna, ku është vendosur dhe një hidrocentrali i ri i Bushatit. Në këtë kuptim, sot 80% kohës lumi Drim konsiderohet i vdekur, sepse nuk ka rrymë fare, dhe vetëm 20% në periudhën e reshjeve që kjo mos ujore lëvizet dhe kryon rrymën edhe ndjehet si lumë. Shpeshere keni një gjuhë edhe në periudhën e verës, kthehet në një basen, dhe njerëzit ato që kanë shtëpia private ose në pjesën e fshatrave në përgjithësi shkarkojnë ujrat e zeza, por nuk ka fuqi absorbuese, nuk ka rrjedhë që t'i dërgojë dhe pra mbetet shumë i ndotur. Lëvizja e qytetarëve përgjatë qytetores është reduktuar ndjeshëm, kjo për shkak të aromës së rënë që është krijuar nga niveli i lartë i ndotjes. Me rritjen e nivelit të prurjeve të ujit në Koreshësh bën që të gjitha mbetjet të përfundojnë në det. Lumi Drim bëhet një ndër lumet vërtet ndotur. Konin tamam në Grykderdhje janë disa alga me ngjyrë të gjelbër që tregojnë pikërisht praninë e madhe, një ngarkesë goxha të madhe të ujrave të zeza. Është një lloj alge të veçantë që është tipike që zhvillohet në ujrat e zeza. Mbetjet plastike mund t'i përdorin shumë mirë për një lloj drenazhimi që më përpara kanë qenë bërë me ceramik në përkopshtet e tyre ose në përvendet ku praktikojnë bujqësinë. Ndërsa një pjesë e mirë e familjeve sot e shohin lumin si një vend ku të hedhin mbetjet sepse i shkon i hedhin det. Nuk ka shumë vërtet sepse këto që i hedhin ne këtu i gjejmë në plazh. Pra një plastik don 400 vjet që të mineralizohet, ta pranojë natyra dhe të bëhet njësh me natyrën. Krimi kësaj situate është edhe mënyra më e keqe për të prezantuar Lezhën, pasi ajo njihet si një zonë turistike, ndërsa dita ndërkombëtare e lumenjve konsiston në mbrojtjen, pastrimin dhe në sensibilizimin e njerëzve për mbajtjen pastër të lumejve.